Dhe kur qeshu këshu, kuptoj që rat bila është në studio. Mirë se erdhe edhe për ditën e sotme. E di që je shumë e zonë, kështu që nuk do të marrë shumë kohë. Shpejt e shpejt. Për ty Fatma gjithmonë ka bërë. Që nuk shtohen meshkuj dhe femra që më thonë kështu. Atëherë, të fillojmë me fnatërit të javës që kemi. Mjesinave që janë, dy janë ata që mua më kanë pëlqyer më shumë nga të gjithë. Janë dizajnat të ndryshëm, fatikisht, po flas për të parin që është më shumë film familjar. Bëhet fjalë për ribërjen e filmit Ani, që është, nuk e dija e ke para po jo, ka pas qenë një gocë e brakitur nga familja që jetonte në një hetimore. Edhe një ditë pa pritë duke shëtitur rrugës, të pak nuk e shtyp një makinë edhe e shpëton një zotëri. Po këtë zotëria në delë që është një nga pasanikët më të mëdhenjë të New Yorkut, edhe i cilë do të kandidoj për krye bashkiak, për ta integruar të këfushata e ti dhe për të dukur sa më i mirë në sytë njerëzve. Zotëria e merë vajzën edhe jeton të kë shtëpia e ti. Në fillim njës gjithë shka do me tënë si gjithë shka për fushatën, por dodi që zotëria dashurohet me vajzën e vogël, më të një pëlqena e ngrotësia që i falë, familja që ajo mund t'i kryojë gjitha edhe vendosë t'a birësoj si për fundim. Disa nga aktorë që do jenë janë Cameron Diaz, e cila në këtë rast po është ajo i liga është dretoresha jetimore, cila do që ti marri lek zotërisë për ta bërësuar vajzën. Po, e bën shumë bukur fatikisht, negativa po dhe humoristike, është shumë bukur. Zotëria i pasur është Jamie Foxx në këtë rast, është shumë i bukur. Është tipë musical, komedi edhe pak dramë, do thoja, është shumë i bukur. Është një realizim i fundit i vitit 2015, sepse filmi është bërë rreth 2-3 herë të tjera, po këtë radhë kemi afrikan-amerikanë që janë në rolin e Anit edhe në rolin e Jamie Foxx, më parë kanë qenë gjithë të bardhë, tani kemi pak me ngjyrë. Është bërë shumë bukur sepse tregon domethënë një anë tjetër të Jamie Foxx-it. Deri tani ai ka bërë filma me të fortë, filma komedik, këtë radhë ai bën një musical, domethënë tregon talentin e tij si këngëtar. Është shumë i bukur. Po, po, ka goxha, është shumë i bukur. Atë gërcimi si këtë shumë. Pra, se gjitha të bëjë grupe musical, dhe se kam kuptuar asë një pëse këtë shumë. Po, bukur duke. Po, tjetër? Tani po kalon në një film tjetër, i cili premierën botërore e kishtë në mos gaboj pardje. Bëjë fjallë për filmin Focus, që ka si aktor kryesor Will Smithin edhe Robin, tani së nuk kujtojnë bjemi nëse e gjamë në botë, për nejse është ajo vajza bjonde, kusha ka parë që ka qënë gruaja e Leonardo DiCaprio së tek filmi The Wolf of Wall Street dhe bjondja bukuroshe. A e di ma të bjonde me këtë të kuqe që po, mrekonë. Po, që atë i deli, po, ne nuk mund do jemi shokë, por që e da nga gruaja. Po, ajo do jetë. Në këta radhe, bëhet fjallë, është filmi shumë bukur fatikisht, bëhet fjallë për një film aksion, ku kemi dy aktorë kryesor Will Smithin edhe Robinin, të cilët janë mashtruet, faktikisht mashtrojnë njerëz dhe marrin shumë lek. Janë dhe hajdut një kërësisht. Edhe po shpe kryesore timit është që mos zilë kur jashtë fokus, dhe më dhëtë përqëndrojt, të të Will Smithi bjen dashuri me vajzën në fjallë, edhe biznesi dhe dashuria si ku nuk përputhen si gjithmonë, kënaqësia dhe pura nuk dhe të ngatrohen. Edhe aty fillojnë pastaj problematikat që i ndjekin. Është film shumë i bukur, aksion, kemi makina të bukura, femra të bukura, shumë lek, kazino, kemi do me thënë gjitha nga pak, është shumë timi, bukur dhe sugjera gjithë që kanë qefë dhe zhanë që ta shikëm, në është të bizeqëm që film shumë. Shumë mirë, shumë të telefoni, ka që zërë, mirë, që ti të nasësh, ti zhjetë është punu të abërë dhe si letë, po hidhe mi të kënjë këngë dhe. Sa do thot që ato City Lightet bagë të femër me këmbën e bukur që të regon The Best of Hollywood, nuk do jenë më në pëtë me fustonin e kuqë. E, lërë, mos e kam të të dobët atë fustonin. Patikisht, festivali Best of Hollywood ka filluar në datën 4 shkurt, në nuk dhe bëjtot. 4 shkurt, po, ka të qëndi të ejnëte. Edhe normalisht e do zgjashtë një muaj, si të lam. Tani është java e fundit të ejnëte, dhe rritë ejnëte në tjetër është java përfundimtare e festivalit. Dhe se gjithve që duan të shikojnë filmat më të mirë 2014, si që janë Hobbiti, si që janë Interstellar, Exodus, në përsenë filmat që janë 3D, që normalisht biletat dhe ishte shumë e shtrenjtë, që gjitha një keni mund të shikojnë për 200 lek të reja ose 2000 lek të vjetra.
Ajo që kam kam mërë e patikisht gjatë shkim të vajtë është që kemi pasë shumë shkolla që vijë. Më ka përqyër shumë kjo, po që në zënë si të organizoheshin vetë, edhe se në funksionim për 2000 lekë qërë dobërsh, nuk është se mund të shpenzosh më shumë se një kafe. Na kjatëm të më të arre i sandwich, po jo t'i lësi, mirë nuk mund të gjithë tjetër. Në shëta këshu, ke një mundësi që të shikosh një film më të mirë të vitit 2014, ke mundësi të vish ta shikosh në kinema. Kështu që më ka pëlqyer shumë kjo që janë organizuar në vendin dhe kanë ardhur grupe kanë parë filmat. Është java e fundit, i bëjtë gjithë kushdo, kush nuk ka pasur mundësi ose kush ka parë, fatisht në pasur njerëz që kanë parë, një, dy kanë ardhur për të tretin për ta parë, të vinë të shikojnë sepse është java e fundit, mundësia e fundit për të parë filma me dy lekë. Këtë vitram. Kështu që këtë javë bën Mirta Alimi orën e 6:00 mësimit. Fatma e tha. Nuk mungesë parësues bën gjë. Në fakt nuk duhet të kenë 6 orë fare, 5 orë të dashur, kështu që nuk është skep. Po, që jeni ti drejtoresha arsimi. Jam e hapur, kush do, ka problem. Do më flasër dhe për kështu gjërash romantike për kështu. Kemi dhe një film fatikisht që unë me zi për presin të drejten. Nuk kam pasur mund të shikoj akoma, në se do nga të një film për ne të vinë e masë. Dhe për të tjerë të vjenë në datën 3 mars, që është e një tjetër. Është për sëri një ribërje e një filmi epik, do thoja, që është Kirusja. Filmi që ka... Shpresoja të printit ma kënë gjithë të bukur, se do shgënjem shumë. Në gjithë më një bukur është print. Bukur, to me këtë nuk e di kush e ka parë filmin Into the Woods, me Johnny Deppin edhe me shumë dhe ka qenë para një muaj gjithë, në fatë tishtë, nuk pati një sukses, wow, për është një bukur. Por më pëlqen sepse tregoni një karakter të ndryshëm të çdo filmi që ka qenë këto filmat për fëmijë. Edhe Prince Charming thoshte ka një fjali tek filmi që thotë mua më kanë mësuar të jem charming, jo i sinqert. Kështu që edhe tek ky film kam vërtetë me gjatë drejtisht do ndjeki, po të kthehemi tek filmi. Është një ribërje përsëri e filmit Kirusha, ku Kirusha këtë radhe vjen në 3D, vjen me ato motra dhe këqija përsëri, vjen me shumtuara. Po varet si shef, nuk ka njerëz të shumtuar, nuk dua të them. Varet si shef kënd vështrimin. Po jam dakord, se dhe një mesazh gigant. Vjen me njerëkën e keqe, e cila mundohet ta uli, vjen me princin, gjithashtu vjen edhe me këpucën që është më e vjetër se Lubutonët, me këpucën e Qelçit që... Qa firme dhe i të e këpucën? Faktikisht, teaser i filmi ku ka dalë vjetë, ka pas qenë me një këpucë vetëm Qelçit, që vetëm të ulojë, që kështë në 3D, i shumë e bukur faktikisht. Vjen i ribër, vjen në 3D, edhe është një eksperiencë të e veçanë. Nuk ishme menduar asë njerë që të shikoja Hirushën në 3D, por ja që erdi viti 2015, në Cineplex të vjen Hirushja në 3D. E di që po mendoj, duke par Hirushën në 3D, do shosha të këputët do të gjasin gjithë këmë, duke e provuar, se duke të kërë ke këputët në të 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 shumë që gjete kohë prapë për ne. Duroj punë të mbarë dhe të endë të dua këtu. Një tjetër këngë.